Institut kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, vrasja e 9-vjeçarit, atentat dy vëllezërve për hakmarrje. Ekzekutohet 31-vjeçari Shkreta i vëllai në spital. Dyshime për hakmarrje nga babai 9-vjeçarit të vrarë në Qershor. Ngjela si ma arrestuan vëllain se do të rrëmbente vajzën e nënverit për të më liruar nga burgu. Rrëfimi në librin Porkulja dhe rënja e tiranisë, Amaneti ish ministrit i mbir të vrasë hetuesin. Islami kushtet e PS-s për statusin bumerang për Edi Ramën. Patentat 26.000 janë me gabime, si do të korrigjohen. Urdhri mjekut kura e sodës Simon Çini ka shkelur ligjin. Burgaj pikat e basteve të mbyllen orën 23. Komenti nga Artan Hoxha kur dhem dhëmbi. Asimetrit e modelit pami nga balkoni nga Kosta Barjaba nga Edi Lesi në Vlorë për të prishur dasmën. Historia si vetë njohje nga Gjergj Sinani. Gazeta Shekulli, hakmarja pri dy vëllezërve aty ku u vran 9-vjeçari. Vazhdon seriali hakmarjes në fush Mamuras mes familjeve Shkreta dhe Llani. Vritet Gentiani, plagoset Levi Shkreta, nëna bëri apel për mbrojtje nga shteti. Qeveria s'ka më lek, po harxhon rezervat, buxheti në krizë, tatimet nuk mbledhin të vëshën dhe akcizën. Qeveria shpenzon fondet rezerv për keshin për të përndjekurit, fondi ka mbaruar që në fund të shtatorit. Ish ushtarakët publikohet lista me emrat e rinj që u është lidhur pensioni. Një tjetër shkrim në brendësi legionarët ja kush ka shkëlqyer dhe dështuar këtë sezon, rotacioni pushtetit dhe shanset për të rinjt. Media greke Alianca Kuqezi fashiste si agimi art në Greqi. Zgjedhjet PS në Amerikë për fushatën e Obamas me ftesë të Clintonit. Gazeta Shqiptare, hakmarja për fëmijën plumba dy vëllezërve. Mamuras, policia i dyshuar Jetmir Llani, babai 9-vjeçarit të vrarë. Shoku i Gaxhajit përdhunon dhe mban peng 25-vjeçarin arrestohet në Vlorë drita në Manaj. Vjehra nusja më rahu me çekiç për një krehër më mbroni. Ambasadori kroat për në Bashkimin Evropian ju duhet bashkëpunim. Vdekja e Bejkos, SBA, lutjet tona janë me ju. Replika Uran Butka, Safet ishte antifashist para vitit 1939. Aksidentet, nëse nuk jeni në rregull, merrni gjysmë sigurimi. Krye nazisti në Shqipëri e dashurojnë Führerin, zbardhet ditari sekret i komandantit suprem të Hitlerit. Opinioni ditës nga Dritan Hila, ese mbi Hillarin dhe trashëgiminë. Në Shaban Murati, via e kuqe vulgare para portës të Shkupit. Kryer artikulli në Shqip, vrasje e paralajmëruar në Mamuras, atentat dy vëllezërve Shkreta, njëri vdes, nëna e viktimave pati deklaruar publikisht se policia nuk po e mbronte dhe se i druhej hakmarrjes. Zinxhiri i hakmarrjes merr 3 jetë në 5 muaj dhe shteti nuk ekziston. E pranojmë lirakun, po na e kërkoi familja, instituti ishte të përndjekurve, ca bashkim besim pa rroga, ca pa drita. Spahiu nuk jam ksenofob si agimi art. Kuksi rreh Tiranën për të dytën herë. Nuk dim ç'të bëjmë me vdekjen e lirakut, koment nga Aleksandër Çipa. Nga Mustafa Nano, shkrimi me titull ne nuk meritojmë vetë flijimi, meritojmë Berishën. E ftoi për Bajram, e mban peng dhe e përdhunon për 9 ditë, vajza e godet me hekur peng Marsin dhe arratiset ngjarja në Vlorë. Gazeta Mapo, 3 të vdekur nga qershori, hakmarja për 9-vjeçarin ekzekutohet vëllai i autorit. 57 miliard dollare Egjipti kërkon pasurinë e Mubarakut në Tiranë. Zgjedhjet mes 23 dhe 30 qershorit nishani nis negociatat me partitë. Blendi Fevziu jap se dua që 100 vjet të hap debat. Prokuroria hetim për akuzën e vjedhjes 170 milion euro nga Çel. Sekuj liria e shtypit hallë tepër e rëndësishme drejt BE-s. Komenti nga Rudina Xhunga, një dritare amerikane. Standard, shtypi grek Reshnik Spahiu ekstremist si kreu i agimit të artë. E përjapshme prototema, Spahiu demagog dhe radikal, synimi i tij vetëm pushteti. Debati Braçe Majkos, deri dje nderoi zogun, sot na flet për Vlorën. Berisha, mbështetja investitorëve, rruga për të mbrojtur nga kriza. Rruga San Sufa, Basha inspekton punimet, segmenti i harruar prej 23 vjetësh. Vrasja e 9-vjeçarit vazhdon hakmarrja, një i vrarë dhe një i plagosur në Mamuras. Prezidenta e BE-s nxitoni me reformat, brenda javës diskutohet progresi. Metropol, pavarësia, mbështetës të PS-s nga të gjitha rrethet në Vlorë. Të përndjekurit, politika larg trupit të Bejkos, mbërri në Shqipëri të martën ceremonia, ambasadorët ngushullojnë familjen, politika gar me replika për fajtorin. Pasuria e Mubarak, Egjipti kërkon llogarit bankare në Shqipëri. Titistët ngren kampet e përqendrimit, nisin torturat ndaj shqiptarëve Shqipëria në vitin 1944. Ish ushtarakët emrat e miratuar nga ISSH për përfitimin e pensionit suplementar. Kirurgjia mbytet nga myku dhe lagështira. Gazeta Koha Jon nis përurimi hidrocentraleve Berisha jetik për energjinë. Kryeministri përuron mbylljen e punimeve të hidrocentralit Lapaj në Kukës, investim 15 milion euro. Ka nisur provimi mbulim për 22.000 familje. Përfundon studimi për bulevardin e ri të Tiranës, gati nisja e zbatimit.
Vrasja e fëmijës, djalit të shkretajve i merret jeta në prit. Vlorë rëmben me armë një vajzë e drogon dhe përdhunon. Vera e zbeht në kreditim, vjeshta solli rritje. Qytetarët kursejnë më shumë dhe blejnë më pak. 55. Kur të heqë dorë nga thiri, me çfarë do të kushtëzoj Rama? Berisha, nxitja e investimeve shmangu krizën ekonomike në Shqipëri, kryeministri inauguron hecin e bushtricës në Kukës me një investim e vlerë 15 milionë euro që furnizon me energji elektrike 22.000 familje. Fletish deputeti socialist Islami, heqja e antenave në asamblen e Partisë Socialiste ishte një veprim paranojak. Edi Rama nuk mund të bëj kurban integrimin për thirrje. Presidenti Nishani nisot konsultimet me partitë parlamentare për datën e zgjedhjeve. Integrimi, Edmond Panariti, statusit mos humbet kohë për përmbushjen e tre kushteve. Edmond Haxhinasto, Gasiel Sitap, optimist do t'jetë projekti fitues. Rritë ndjeshëm importet dhe eksportet e produkteve shqiptare. Ministri Arsimit gati draft i ri që përcakton shkallët e kualifikimit dhe vjetërsi në punë të mësuesve. Vjojmë te me gazetat sportive, sporti shqiptar, Kuksi i bën gjëmën Tiranës, Vllaznia mbytet në Durrës. Napoli ngec me Torino në Roma, Poker Palermos, Liverpoolit nuk i mjafton Suarez nga Newcastle, Mourinho feston 100 fitoret me Realin e Madridit, Zhvajni, Bayern e dha me njëherë përgjigjet. Formula 1, Kimi Raikkonen, Sheik në Abu Dhabi, Alonso i dyti, Vettel i treti. Sport Express, Tour pe faqe e zezë, premiera e Tafajit, shokuese, humbet në Qemal Stafa 1-2. Brenda 10 ditve, Tirana merr 6 gola, Zoti ruajt këtë ekip në çfarë duar shkaron. Kuksi padron i Veriut. Rubio nuk e kam thënë kur që me këtë ekip do dalë kampion. Serie A, post Juventus Inter, kapiten Zanetti, Inter je për titull. Sinjal drejt Milanit, bomba nga Anglia, Manchester City ofron Balotelin për El Sharawi. Panorama Sport, Kuksi bëhet mak, Tirana zhytet në krizë. Një tjetër fitore historike e veriorve këtë herë në kampionat, tension dhe karton, Tafaj, jemi keq skuadra po humbe besimin. Vllaznia bie në Durrës, Sukaj nuk kanë sulm. Itali, Morati, Juvia favorizohet, Interi im është për titull. Milan, City do El Sharawin dhe ofron Balotelin. Ronaldo një ditë mund të luaj për kramesit. Formula 1, Raikkonen dhe Lipari, Vettel jep spektakl. Metropol Sport, Kuksi dhunon sërish Tiranën. Teuta Vllaznia vendos një gol i Mancakut. Zanetti tani mund të pretendojnë për titull, Ronaldo, Messi, lojtari madh, por nuk kemi miq. Vettel vs Alonso, vetëm 10